Bisit përshëndes. Të përshëndes, Aida, në fakt sa i përket edhe operacionit më të fundit i cili është zhvilluar në qytetin e Tiranës, ku përfshirë të paktën edhe nga informacionet specifike që kemi marrë nga seksioni trafiqeve, pranë drejtorisë Tiranës, i cili ka kryer edhe këtë operacion, bëhet fjalë për një goditje në fushën e veprimtarisë paligjshme të prostitucionit, ku në pranga kanë përfunduar 12 tutor, mes të cilëve edhe një ish oficere policie, e cila ka pasur detyrën OPG pranë komisariatit numër 4. Të paktën nga informacioni që ne kemi arritur të marrim, sa i përket edhe pjesës së skemës, kryesisht vajzat vinin nga Amerika Latine dhe kryesisht nga Kolumbia, të cilat pasi kontaktonin një shtetase që ishte në Kolumbi, lidheshin me njërin prej tyre, njërin prej grupit më kryesor i cili merret, le të themi, me pjesën e menaxhimit, me pjesën e akomodimit të vajzave në kompleksin ku ata, le të themi, do të vendoseshin, ku ishin marrë banesa me qira dhe më pas vijonin të ushtronin aktivitetin e paligjshëm të prostitucionit. Kryesisht ky aktivitet ka përfshirë të paktën 50 vajza, të cilat sipas policisë mendohet që janë prostituar dhe shfrytzuar për këtë qëllim, kryesisht në zonën e farmacisë 10, në një kompleks të ri ndërtimi aty pranë, ndërsa sa i përket shtrirjes dhe kozgjatjes këtij aktiviteti, deri tani është dokumentuar me prova ligjore që ky aktivitet i këtyre vajzave dhe 12 tutorëve ka zgjatur prej të paktën 2 viteve, ndërsa sa i përket hetimit ka nisur nga policia e Tiranës në muajin nëntor të këtij viti, pra prej pak për rreth 5 muajsh hetime, dhe është finalizuar gjatë mbrëmjes së dieshme, ku edhe janë vënë në pranga 12 tutorët, përfshirë edhe oficerën e policisë gjyqësore. Është ndjekur me metoda speciale, çfarë do të thotë që kemi këtu përgjime, kemi këtu dokumentime, fotografime, deri tek, le themi, në një farë mënyre edhe tek pjesa e stimulimeve për dokumentuar më të plot operacionin. Nga ajo se çfarë kemi arritur mësojmë, aktiviteti i tyre ishte shtrirë kryesisht në faqen online që ne kemi në fakt kemi thënë edhe herë të tjera, që janë kthyer në një trend tashmë të ushtrimit të prostitucionit, më konkretisht në faqen Escort Tirana, ku vajzat reklamonin, le të themi, aktivitetin e tyre me çmime të ndryshme që sipas edhe grupit hetimor që, le të themi, ka kryer këtë operacion, varionin nga 150, 200 apo edhe më shumë në rastet kur kozgjatja e këtij aktiviteti ishte më e lartë. Për sa i përket në fakt edhe zyrtarës ose oficerës, ajo është me detyrë oficere policisë gjyqësore pranë komisariatit numër 4. Jemi interesuar në fakt edhe pranë agjencisë mbikëqyrjes policore për të pyetur se çfarë roli kishte oficerja me inicialet në fakt AB, të cilët na kanë komunikuar që kryesisht u shtronte ose, le të themi, u merrte përsipër lehtësira në rast se vajza do të kishin probleme në polici. Duhet thënë këtu që zona në cilën ushtroi ky aktivitet nga 50 vajzat është zonë në të njëjtin komisariat, pra e mbulon një njëjtin komisariat që shtetësia me iniciale AB me detyrë OPG ishte, le të themi, edhe punonjëse pranë këtij komisariati dhe ju ofronte lehtësira në rast se ato do të diktoheshin nga policia, nëse do të kishin ndoshta nga vinin, nga çfarë origjine kanë vajzat o besi? Siç e kemi të konfirmuar në fakt edhe nga drejtoria, nga sektori në fakt i trafiqeve, janë kryesisht nga Amerika Latine dhe kryesisht nga Kolumbia, pjesa më e madhe e vajzave. E kuptoj. Tani që ne kemi folur edhe së bashku më herët për çështjet e prostitucionit në vendin tonë, e kemi trajtuar gjithësisht edhe në këtë studio, po ideja është që po flasim këtu për një fenomen, besi çfarë po ndodh, sepse ka dhe një betejë tjetër, janë disa zëra të cilat kërkojnë që të legalizohet për hir të vërtetës. Po përtej kësaj, këtu ne po përballemi edhe me prostitucion masiv, po dhe raste ku shfrytëzohen nga shqiptarët, vinë nga vende të largëta dhe pastaj ose të dhunohen ose tentojnë të na hidhen nga katret e banesave që zgjedhin për të ushtruar aktivitetin seksual.
Është e drejta Ida në fakt. Sigurisht që kemi parë edhe raste të tilla, rasti i vajzës e cila punon të ushtronë këtë aktivitet në Durrës, e cila u hodh nga lartësia e një pallati me pretendimin që është ushtruar dhunë ndaj saj nga persona të tjerë, por sigurisht që ky aktivitet i palishëm në fakt Aida nuk ka se si të ndodhë ndryshe nëse nuk kemi pjesën manageriale apo pjesën e tutorëve të cilët bashkëpunojnë. Edhe po të flasim për rastin konkret, por edhe për raste të tjera të ngjashme që ne kemi trajtuar, skema është thuajse e njëjtë sa i përket pjesës së rekrutimit, ku në shtetet le të themi që vijnë kryesisht vajza, kryesisht nga Amerika Latine apo Kolumbia, kanë persona të tjera atje që i rekrutojnë, më pas personat e kontaktit ose tutorët në shtetin në Kolumbi apo në Amerikë Latine kontaktojnë me shqiptarët, me tutorët të cilët i krijojnë të gjitha lehtësirat e mundshme, duke përfshirë këtu që nga momenti i ardhjes në aeroportin e Rinasit, akomodimit në banesat specifike të cilat janë marrë paraprakisht me qira nga tutorët shqiptar dhe më pas të gjitha lehtësirat e tjera sa i përket le themi azhorimit apo futjes në këto faqe, që njëra prej tyre është edhe ajo që përmenda pak më sipër Escort Tirana dhe më pas kryerjen e të gjithë aktivitetit. Roli tjetër i tutorëve në një aktivitet të tillë patjetër është edhe roli mbrojtës në rast se vajzat të cilat ushtrojnë këtë lloj aktiviteti kanë problematika me klientët e tyre apo kanë le të themi mosmarrëveshje dhe duke pasur edhe këtë lloj në një farë mënyre mbështetje, qoftë sa i përket edhe pjesës së ligjit, nëse ata diktohen nga policia e shtetit, sigurisht që rrjeti apo sepse në fakt është një rrjet i tillë dhe këtë e them me bindje të plot i prostitucionit në Shqipëri, rrjeti në fakt funksionon në mënyrë të organizuar, ku tutorët sigurisht kanë njohjet e tyre, siç është edhe rasti i fundit që dëshmon që ka një njohje në komisariatin e zonës, të cilat i krijojnë edhe lehtësirat, duke qenë që ky aktivitet ende nuk është legalizuar dhe ende konsiderohet si palishëm dhe për aq kohë sa konsiderohet i palishëm, patjetër është i dënueshëm sipas edhe përcaktimeve të qarta ligjore në kodin penal të Republikës së Shqipërisë. Në fakt, Aida e kemi trajtuar her pas here që është një fenomen i cili ka lulëzuar le të themi në 2 apo 3 vitet e fundit, ku faqe të shumta online janë hapur dhe sigurisht këto vajza që vinë nga vendet e huaja reklamohen në këto faqe, reklamojnë po ashtu edhe çmimet e tyre kundrejt këtij aktiviteti apo këtij lloji shërbimi dhe më pas sigurisht ushtrojnë prostitucion në Shqipëri. Tirana mban numrin më të lartë edhe sipas vetë sektorit të trafiqeve ku vajzat le themi operojnë në qytetin e Tiranës, është numër më i lartë i atyre që ushtrojnë këtë prostitucion dhe më pas edhe qytetet të tjera, kryesisht edhe qytetet bregdetare, duke përfshirë këtu Durrësin, por edhe qytetet e tjera Vlorën dhe kryesisht aktivitetin e qytetet bregdetare ka qenë më së shumti në periudhën e verës, kur ka dhe një numër më të lartë turistës të cilët në fakt frekuentojnë Bregdetin. Por megjithatë, Tirana vijon të mbetet një nga qytetet e cila ka dhe numrin më të lartë të këtyre punonjësve. Ende autoritetet shqiptare në fakt nuk është se ka një numër të qartë se sa është përmasa e këtij aktiviteti, por sigurisht nëse shohim vetëm operacionin e fundit, paktën është dokumentuar që 50 vajza le të themi prostituoheshin, shfrytëzoheshin. Ndërkohë, besi se do më do të shkoj edhe në SPA ka një denoncim atje, po. Të pyes pak edhe për operacione madhe antidrogë në Fushkruj, çfarë po ndodh atje, pra çfarë të dhënash kemi dhe kush është në krye të këtij operacioni, si po funksionon? Një operacion i gjerë antidrog po zhvillohet në fakt që në orët e para të mëngjesit, kryesisht në Fushkruj, por edhe në rrethinat e saj, nga sa jemi interesuar pranë sektorit të antidrogës në drejtorim vendore të policisë Tiranës, po ashtu edhe në komisariatin e Krujës janë përqendruar operacioni edhe në ambiente të mbyllura, por edhe në ambiente të hapura, kryesisht në tunele, kryesisht në banesa të braktisura, por edhe në ambiente të hapura, siç mund të jenë le të themi parcelat apo në një farë mënyrë
mënyrë edhe kodrat, rrethinat e qytetit të Kryes. Nga sa informacione kemi marrë në fakt nga burime pra ndërtorisë e policisë së Tiranës, nuk është se ka pasur një indicje për këtë aktivitet, por ka qenë një kontroll rutinë dhe vazhdimisht duke pasur parasysh që zona fushkruese është një zonë e cila ka një aktivitet të lartë në kultivimin e kanabisit, qoftë në pjesën e banesave, qoftë në pjesën më pas edhe të hapësirave dhe le themi territorit të hapur dhe apo edhe serave në disa raste të tjera kemi parë, sigurisht është kryer një kontroll rutinë. Deri tani që ne flasim, ende nuk ka të dhëna nëse ka të arrestuar apo le themi sasia e rrymëve të kanabisit që mund të jetë gjetur deri në këtë moment. Ndoshta në orën e vijim mund të kemi edhe një informacion më detajuar se përket le themi këtij operacioni, nëse do të ketë të arrestuar apo më pas edhe ambiente që janë gjetur dhe përshtatur për kultivimin e kanabisit. Qofshin to ambiente të mbyllura apo ambiente të hapura. Operacioni në fakt udhëhiqet nga drejtoria e policisë vendore të Tiranës, kryesisht sektori antidrogës në këtë drejtori, por në bashkëpunim sigurisht edhe me komisariatin e Fushkrujes, i cili mbulon edhe zonën. Pra, ne kemi patur disa operacione në fakt, por se sot flasim për një operacion të madh antidrogë. Kemi patur disa herë, le të themi, ndërhyrje. Është në kuadër të informacioneve dhe përkon ndoshta me fushatën, me stinën, me zonat të caktuara, se u duk sikur I kishim lënë që ta mbyllim me këtë. Në fakt u duk sikur ishin lënë pak më një pjesë e ambienteve të hapura apo le themi kontrolli I zonës në shtrirë të gjerë siç mund të jenë edhe parcelat, por tashmë siç duket ka rinisur edhe një herë ky kontroll. Pasi në ditët e fundit, jo më larg se 2 ditë më parë, ne së bashku raportuan për një kat të dytë të një vile trekançe në zonën e Lagnasit, e cila ishte kthyer në fakt në një ferm kanabisi, nëse mund ta quajmë kështu, apo në jargon shtëpi bari, siç e quajnë në jargon, por sigurisht tashmë fokusi është përqendruar edhe në ambientet e hapura, krahas atyre të mbyllura që po shohim së fundmi dhe rritjes së kanabisit me lampa elektrike apo edhe me mirët e tjera të nevojshme, siç kemi parë në të gjitha këto aksionet në banesat që janë kapur kanabis, ventilatorët, filtrat e pastrimit të ajrit, lidhjet e paligjshme të energjisë elektrike, përfshirjen e punonjësve të OSHE-s, të cilët në një pjesë të rasteve kanë bërë vetë këto lidhje elektrike, por në një pjesë të rasteve të tjera janë marrë edhe në hetim për shpërdorimin e tyre, pasi nuk kanë monitoruar zonën që duhet monitoronin për lidhjet e paligjshme. Faleminderit për gjithsa solle në vëmendje.